Mirëmbrëma të nderuar shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Kendveshtrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Kastriot Islami. Zot Islami, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim. Mirëmbrëma, faleminderit. Një vit i mbar dhe gëzuar studion e re, me që unë është hera e parë dhe gjëra sin t'ju përgëzoj. Ju falenderoj domethënë për prezencën. Do doja ta nisja direkt me pyetjen e parë, sa po ka nisur sesioni i ri parlamentar, cilat janë parashikimet tuaja? Në këto 6 muaj, pra në këtë sesion që fillon tani dhe përfundon në fund të verës, natyrisht një nga objektivat kryesorë është ajo që lidhet me marrjen e statusit të vendit kandidat, ku natyrisht ka një sër reformash që duhen bërë, por në thelb të gjithë këtij angazhimi qëndron bashkëpunimi midis majorancës dhe opozitës. Opozita e sotme dhe majoranca e djeshme ka treguar që është e gatshme që të realizojë këtë bashkëpunim dhe kryetari i saj zoti Basha është shprehur qartë që ne jemi të gatshëm me zero kushte të bëhemi pjesë e këtij procesi të marrjes së statusit të vendit kandidat, pra jemi të gatshëm të japim të gjithë kontributin konstruktiv. Natyrisht pa lënë me një anë të gjitha kritikat për çështjet që lidhen me qeverisjen. Dhe në këtë kuptim do të thoja që Partia Demokratike shumë shpejt do të ketë një platformë me të 5 shtyllat kryesore që përmenden edhe në dokumentin për hapjen e negociatave, sepse procesi i marrjes së statusit është vetëm një çështje, një stacioni, shumë i rëndësishëm është që ai që lidhet me hapjen e negociatave. Me që marrë me çështjen e statusit kandidat, po të gjykojmë të kaluarën, do të thonë, kush ishin arsyet kryesore, cilat çuan në humbjen e kësaj mundësie të parë që na u dha? Unë besoj, të paktën duke tentuar të lexoj qendrimet që kanë marrë vende të ndryshme, vendet më të rëndësishme siç është Gjermania, Franca, Anglia, Danimarka, po edhe deri Holanda, në radhë parë të kundërshtoj fuqimisht idenë qoftë të zotit Rama, qoftë të zotit Meta, që përmendin si arsye ekstremizmin në Europë, pra nuk është... Ka një radikalizm nga... Pra nuk është kjo arsyeja, sepse Gjermania për shumë është një vënd që ka një koalicion të madhë, janë edhe CDU-ja dhe SPD-ja, janë dy forca konstruktive pro-europiane dhe nuk kanë asim problem, pra nuk i pengon asë kush në Gjermani që situasht të vazhdojnë të mbështesin në zgjerimin e Europës, po kështu në Angli ka një sistem bipolar dhe... Kameruni është i mbështetur nga një qeveri dhe nuk ka asnjë problem ekstremistës për të qëndruar në pushtet, po kështu edhe në Francë janë të majtët në pushtet, edhe kryeministri dhe presidenti janë të majtë dhe nuk kanë asnjë lloj problemi, kështu që nuk besoj që është kjo arsye, kjo është një arsye që sa më shumë thuhet nga Tirana, aq më keq i bën çështjes së marrjes së statusit të kandidat. Arsyeja për mendimin tim është një justifikim. Kjo është një justifikim. Bile unë do të thoja i projektuar në të ardhmen, me sa duke zoti Rama ka frikë se për shkak të mos realizimit të detyrave, statusi mund mos merret edhe në qeshorë dhe i del para dhe thotë që arsyeja është ekstremizmi i tyre, pra s'ka të bëjë me ne. Edhe arsyeja e dytë që jepet që lidhet me, si thuash, elementin fetar të Shqipërisë, është një arsye, domethënë do ta quaj bile përveç që është qesharake, por është edhe turpshme. Është artikuluar, gjithashtu. Është artikuluar një nga eurodeputetet që një shumë mirë Ballkanin dhe Shqipërinë, Doris Pak, tha absolutisht asnjë në Evropë nuk mendon se është arsye fetare, sepse Bashkimi Evropian nuk është një klub fetar, është një klub vlerash, një klub politik, dhe shumë po të flasim dhe konkretisht, në Gjermani ka më shumë musliman nga pjesa turkë se sa që mund të jetë gjithë Shqipëria, ose në Francë ka shumë më tepër musliman që janë nga vendet arabe apo nga vendet afrikane, se që është e gjithë Shqipëria. Kështu që nuk është kjo arsye, pra që Shqipëria nuk e mori statusin këtë radhë, aq më tepër që kjo e thënë në gojën e kryeministrit shqiptar, do thoja është shumë e rëndë, sepse asnjë në Evropë nuk e mendon këtë gjë. Shumë ka një element projekti ose programi ose si thua propozimi i Komisionit Evropian, kaloi në Parlamentin Evropian dhe Komisionin e Politikës të Jashtme dhe u miratuan me konsensus. Aty nuk pati asnjë deputet
të vendeve europiane, pra asnjë eurodeputet që ta kundështonte dhe thoshte që unë jam kundër për këtë arsye. Qoftë një me numër nuk kishte. Kështu që kjo është një alibi që më tepër nëse nuk do merret të thuhet që e ka fajin ato ose e ka fajin elementi fetar, gjë që do thoja unë është edhe fatale për Shqipërinë. Qoftë do ishte e para, ekstremistët për 6 muaj nuk ikin nga Evropa, qoftë do ishte vërtet teza e zonjë drama, dhe e dyta në qofë se ne që kemi një vënd musliman, edhe këtë gjë ne nuk e heqim dot nga Shqipëria. Kështu që i bia që nuk do të marim asë njëherë. Kështu që unë them që kjo është, këto të dyja janë tezat totalisht gabuara. Këtë e ngellit që është e standarde. Unë do mendoja në përgjësi është kryerja e detyrave të shtëpis, por në mënyrë më specifike do të artikuloja që gjatë 4 vjetve, Zoti Rama në krye të opozitës ka qenë qartas kundër marrjes së statusit të kandidat. Tre herë statusi nuk është marrë për shkak të veprimeve radikale dhe ekstremiste të opozitës drejtuar nga Zoti Rama për interesat e tij, duke filluar që nga 2009 me hapjen e kutive deri te 21 janari, edhe deri në fund me tre ligjet e famshme, duke nxjerrë alibin e Fierit. Dhe partnerët europian, pra vendet e ndryshme europiane, me sa duket e kanë parë që ky opozit ka qenë kundër dhe kjo nuk është një sekret, pak nga takimet që kam pasur unë me përfaqësues, qoftë në Tiranë, qoftë në Bruksel, qoftë në Këshillin e Evropës në Strasburg, është e qartë që opozita ka qenë penguese për marrjen e statusit. Atëherë, ky njerëz në krye të majorancës tani duhet provuar kur është kryeministri i vendit, pra nuk mund t'i jepet këtij thjesht një dhuratë, i cili ka qenë 4 vjet kundër dhe të merret një dhuratë, atëherë duhet të testohet lidhur me një sër detyrash. Po kështu ka edhe një farë skepticizmi për thënë vërtetën gjatë këtyre 3 muajve sepse janë prekur shtylla shumë të rëndësishme të shtetit, siç është për shembull administrata publike që është një nga 5 shtyllat kryesore të hapjes së negociatave. Akti normativ dhe heqet masive në administratën publike dhe emrimi sidomos i njerëzve jashtë kriterëve janë emëruar njerëz pa bërë konkurs, pa respektuar kriteret e meritës, pa zbatuar si thua ligjin e shërbimit civil, atëherë kjo gjë duhet të testohet gjatë qeverisjes të drejtuar nga kryeministri Rama. Po kështu ka pasur paligjshmëri të tjera që lidhen qoftë me shëmbjet pa leje, të ndërtesave me leje e kështu me radhë. Pra, si thua vendet e rëndësishme kanë menduar që duhet testuar në krye të qeverisjes kryeministri dhe majoranca e re. Po kështu një element shumë i rëndësishëm është çështja e korrupsionit, e cila duhet testuar dhe duhet kuptojmë që ata në Bruksel apo vendet anëtare të rëndësishme Franca, Gjermania, Anglia kështu me radhë nuk janë vende naive që nuk e kuptojnë se cila është lufta e vërtetë, cila është gjoja lufta kundër korrupsionit dhe cila është gjuetia e shtrigave. Për shumë atyre është shumë vështirë të japin një përgjigje, të marrin vetëm një ngjarje në të gjithë historinë e luftës kundër korrupsionit, atë të 21 janarit. 21 janari është prodhuar si rezultat i një video e korrupsionit, e cila natyrisht ka kaluar nëpërmjet procesi gjyqësor dhe është përmbyllur. Por Zoti Rama këtë lloj video e ka depozituar në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Atëherë pyetja që i bëhet është, domethënë, ti i qëndron asaj video dhe apo i qëndron vendimit të gjykatës dhe sot ky person i cili natkohë ju na keni sjell videon është partneri juaj. Pra duhet të sqaroni këtë gjë dhe Zoti Rama duhet të paktën për një rast të thotë me cilën pjesë është. Domethënë, është dakord me vendimin e gjykatës dhe nëse është dakord me videon e gjykatës, atëherë do të thotë që gjithë video e prodhuar prej tij, domethënë ka qenë një sajes dhe duhet pastaj të mbajë mbi kurriz pjesën e veprimeve që ndodhen në 21 janar. Dhe nëse i qëndron pikërisht asaj video, duhet pastaj të luftojë korrupsionin brenda radhëve të majorancës aktuale. Kështu me radhëra ka një sër çështjes që Zoti Rama është në test dhe do të testohet në këto 6 muaj dhe ka një sër reformash që duhet bëj dhe pika kryesore ripërsëris, prandaj e thash në fillim, është bashkëpunimi midis majorancës dhe opozitës. Pra, nëse në vende të tjera, për shembull në Bosnjë ka një problem fetar, nëse në disa vende të tjera ka problem etnik, në Shqipëri ka një problem që është bashkëpunimi midis majorancës dhe opozitës dhe kjo do të testohet se sa janë në gjendje shqiptarët pikërisht për të realizuar një proces ku ky bashkëveprim është në themel të reformave. A ka hapa konkret tek opozita për të nxitur marrën në status kandidat? Opozita ka mbajtur një qëndrim shumë të qartë. Edhe në takimin e parë që bëm
dhe e drejtoi kryetari I Partisë Demokratike zoti Basha me grupin parlamentar u shpreh qartë që do ketë zero kushte nga ana opozitës për sa I përket çështjes së marrjes statusit të kandidat. Pra, ne nuk do të vendosim asnjë kusht, jemi gatshëm të bëhemi pjesë e të gjithë reformave që na çojnë tek marrja e statusit të kandidat dhe natyrisht në ditën e vejim unë besoj do të ketë edhe siç u mor iniciativa nisma për një rezolut për dhënë një mbështetje dhe dhënë një mesazh pozitiv vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për çështjen e statusit, do të ketë dhe nisma që kanë bëjnë me veprime konkrete që duhen bërë në kuadrë të reformave për të si thuash ngjizur këtë lloj bashkëveprimi midis majorancës dhe opozitës. Donë ky do jetë një nga drejtimet kryesore të punës besoj një drejtim tjetër që do ketë opozita do të jetë si thuash veprimi reaktiv ku qeverisja do të jetë nën monitorimin, nën ndriçimin e opozitës, dhe në mënyrë të veçantë do të mundohet opozita të ballafaqojë premtimet shumë të mëdha që ka bërë majoranca, qoftë në fushatë elektorale, qoftë programin elektoral, me realitetin I cili është shumë larg, domethënë praktikisht një numër shumë I madh premtimesh, me të cilët janë marrë dhe 1 milion vota nuk po mban, atëherë çdo ditë këto, si thua, do t'i kërkohen majorancës aktuale, si që është legalizimet falas, si që është shëndetësia falas, e këshu më rrallë, si që është 1 milion të papunë, punësimet, e këshu më rrallë, të gjitha këto do t'i kërkohen në përmjet të veprimit parlamentar dhe naturisht komponente e këti veprimi reaktiv do t'jetë edhe si të është nismat e ndryshme për interpelanca me ministrat të ndryshme për qështet të ndryshme si që janë, do më thënë, veprimet e palishme lidhur me shëmbjen e ndërtimeve që janë me leje, apo veprimet e policisë, çështja e rendit do jetë në rend të ditës, sepse rendi do më thënë, çdo ditë më shumë po degraden, numri, do më thënë, siguria qytetare është ullur në mënyrë të konsiderushme, e kështu me radhë, çështjet e mjekësisë, për shkakun çështjet e shëndetësisë, shikojmë që shëndetësia dhe natyrisht një komponente shumë e rëndësishme në këtë do të jetë që si thua gjendja ekonomike. Gjendja ekonomike do të thoja është një nga çështjet që në fund të vitit në diskutimin që u bë për buxhetin çdo ditë më shumë po vërtetohen të gjitha tezat që opozita ngriti në këtë debat për buxhetin dhe për taksë paketën fiskale, sepse Shqipëria është shumë pranë një gjendje e recesioni, pra një krize të thellë që mund të jetë ngjashme apo akoma më thellë se sa ajo greke. Më vjen se themi tek parashikimet, do të thonë sa janë ngjashët që ne ta marrim statusin kandidat të qeshorë. Për thënë vërtetën, situata, do më thënë, është vështirësisht e parashikushme, u krijua përshtypja që në dhjetore ishin përmbushur të gjitha kushtet nga pikpamja formale, dhe normalisht statusi duke I sigurisht e do një gest teknik, por për shkak të, si thuash, vlerësimit real që I bën shtetet antare, pikërisht asaj që thash pak më parë, do më thënë, I veprimeve të majorancës aktuale, status ju të paktën u kryo ideja që do të shtyhet për një kohë tjetër, u tha në qershor, kjo do varet shumë nga mënyra se si do të cilët majoranca gjatë këtyre 6 muajve dhe se si do të realizoj pikërisht ato lloj detyrash të cilët janë të përshkruara në 5 shtyllat kryesore për hapjen e negociatave. Natyrisht ato janë për hapjen e negociatave, por janë njëkohësisht të shtylla që testojnë edhe marrjen e statusit. Si më thënë vërtetën tani çështja e marrjes statusit është një çështje që nuk ka më vlerë, domethënë tani shtohet problemi bashkë me marrjen e statusit të hapëshin dhe hapëshin dhe negociatën. Pra, duheshin bërë para, domethënë në një farë mënyrë e shumë rëndësishme është hapja e negociatave. Statusi është një akt formal, një stacion që pa hapjen e negociatave domethënë nuk është se është në një si thosh arritje shumë e madhe tani mbas që vonesa e gati 3 vjeçare për marrjen e statusit. Kështu që besoj që testimi do jetë relativisht I fortë dhe qeveria do të jetë në qendër të vëmendjes për të testuar. Kështu që është vështirë për të thënë vërtetën, është vështirë për të thënë nëse do të merret apo jo, është një çështje e hapur me të dy gjasat, me të dy mundësitë edhe për të marrë dhe për të mos marrë në qershor. Unë vetë dhe personalisht, por edhe opozita, jemi shumë të prirur, shumë të vendosur, shumë nxitës gjatë qeverisë, shumë bashkëpunues, që statusi të merret.
sepse edhe nga pikpamja le të themi pragmatike, nuk po flas nga interesi publik që Shqipëria është mirë të bëjë këtë hap të rëndësishëm, por nga pikpamja pragmatike, kjo opozit ka punuar gjatë 4 vjetëve dhe si thua në masë të konsiderueshme është merit e saj për marrjen e statusit. Dhe e dyta, sa më shumë i afrohemi Bashkimit Evropian dhe sa më shumë hedhim hapa në këtë drejtim, aq më të garantuar, aq më e garantuar është opozita në veprimin e saj opozitar, pra për sa i përket standardeve dhe ka më të lehtë për të luajtur rolin e saj, sesa të ishte jashtë. Ndërkohë që Rama mendon se duke mbetur jashtë ka më shumë kohë dhe hapësirë për të kryer veprimet që janë jashtë vëmendjes dhe si thua monitorimit strikt që mund t'i bëjë Shqipërisë duke qenë vend kandidat, sepse sa më shumë jemi këtu. Nuk është se intereson shumë çështja. Un vet mendoj se zoti Rama në dhjetor nuk e ka interesuar shumë çështja e marrjes së statusit, e para mendonte sepse do ishte 100% merit e qeverisjes më pashme dhe e dyta do me marrjen e statusit kondicionimi për hapjen e negociatave do ishte shumë i madh, kushtimi do ishte shumë i madh, monitorimi shumë i madh dhe mbi këtë bazë zoti Rama do i kishte duart e lidhura për të bërë këtë që po bën me administratën. Për shembull, kemi edhe luftën që kërkon të bëjë një luftë kundër korrupsionit alla shqiptare me dy ligjet antimafia, të cilat u kritikuan në rënd qoftë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra nga zyra OPDAT, qoftë nga OSBE-ja, qoftë dhe nga Bashkimi Evropian, nga zyra Euralius. Pra, praktikisht po të ishim ne vend kandidat, monitorimi, kritika dhe kondicionimi do ishte akoma më i rrepë se sa që ndodhi pikërisht në muajin dhjetor, ku zoti Rama kërkonte të hidhte këto hapa. Kështu që ai e di shumë mirë se në qëse meret vëndi kandidat dhe fillon çështja e hapjes së statusit, a i është totalisht në një monitorim shumë strikt dhe pothuaj se çdo ditë nën vëzhgimin dhe vëmendjen e Bashkimit Evropian, Komisionit Evropian dhe si të thuash me sa duket a i kërkon një farkohe për të qenë më i lirë nga ky lloj monitorimi. Pak më parë përmendët Doris Park, më thonë, ka peshë kjo në çështjen e statusit? Doris Park është një nga eurodeputetet. Dhe realisht Komisioni Evropian pa dhënë rekomandimin që Shqipëria duhet ta marrë statusin, sepse nga pikpamja formale i ka realizuar gjithë detyrat. Madje që në vitin 2012 Shqipëria i kishte mbetur vetëm tre ligjet e famshme për të miratuar dhe nëse ato do ishin miratuar do i kishte marrë që atë radhë. Dhe Parlamenti Evropian dhe Komisioni i Jashtëm Parlamentit Evropian edhe ata e mbështetën fuqimisht. Komisioni i Jashtëm Parlamentit Evropian votoi totalisht pro marrjes së statusit, pra mbështeti vendimin e Komisionit Evropian, po kështu edhe Parlamenti Evropian e mbështeti. Dhe zonja Pak është një nga antarët e Parlamentit Evropian, është një antare shumë e rëndësishme sepse e para është nga Gjermania, e dyta në Gjermani është nga partia e zonjës Merkel, pra është partia kryesore. Do të thonë që zonja Merkel konsultohet me këtë për çështjet që kanë bërë me Ballkanin? Un besoj sepse zonja Pak ka qenë kryetare e komisionit për çështjet e Ballkanit, ka mbuluar për një farkohë edhe Shqipërinë, pra është një njohëse shumë e mirë e Ballkanit, e Shqipërisë, është një deputete me një eksperiencë të gjatë në Parlamentin Evropian dhe normalisht për çështjet veçanta jam i sigurt që zonja Merkel konsultohet me zonjën Pak. Pra zonja Pak është një deputete që ka një eksperiencë të gjatë dhe është normale në Gjermani që të konsultohet. Natyrisht ka një sër linjësh të tjera që zonja Merkel këshillohet dhe konsultohet, por zonja Pak është një nga ata me cilët ajo unë besoj konsultohet në mënyrë të vazhdueshme për çështjet e Ballkanit. Dhe zonja Pak natyrisht edhe kur flet nuk thot vetëm mendimin e saj, por flet edhe në emër të Gjermanisë, flet në emër të Parlamentit Evropian, flet në emër edhe të partisë së saj, që është partia më e madhe në Gjermani aktualisht dhe drejton në qeverisjen e vendit. Do të dalim te një çështje tjetër që ka bërë pak a shumë mbuj në Shqipëri, është takimi përbashkët i dy qeverive, Kosovës dhe Shqipërisë. Si mund ta konsiderojmë këtë, një ngjarje historike për shqiptarët apo një marketing politik? Tani që takimet midis ministrave të jashtëm, midis kryeministrave, midis presidentëve të Kosovës dhe Shqipërisë janë të rëndësishme dhe janë të kemit në nivelit real, nuk ka asnjë dyshim dhe asnjë nuk është kundër dhe të gjithë i përshëndesin. Natyrisht unë
kam bërë dhe një shkrim dhe kam thënë që kjo nuk është një mbledhje përbashkët e dy qeverive, se ka pikpamja kushtetuese nuk ka kuptim të ketë mbledhje përbashkët e dy qeverive, se dhe mbledhjet përbashkët do diskutoheshin, do shqyrtoheshin dhe do merren vendimet përbashkëta. Por kjo është një takim i dy kryeministrave, ndodh shpeshherë kryeministrat ose presidentët që marrin me vete edhe një numër të caktuar ministrash, por këtë radhë e veçanta është që kryeministrat kanë marrë gjithë ministrat me vete. Pra është takim i dy qeverive, një takim i veçantë, është një fakt historik, pra do të mbetet në historinë e marrëdhënieve dy palëshe dhe të nivelit takimeve të nivelit lart, që kryeministrat janë takuar dhe kanë marrë me vete gjithë ministrat e tyre. Deri këtu nuk ka asgjë për të shënuar të veçantë, por është i rëndësishëm si takim. E dyta ka një sër dokumenta që janë miratuar, që nga periudha, domethënë kur Kosova është bërë një entitet që ka një bashkëpunim me Shqipërinë, ka një numër të konsiderueshëm dokumentash zyrtarë, siç janë marrëveshjes që në shkruar midis Shqipërisë dhe Kosovës, numri i tyre ka arritur deri në 100. Pra, kësaj qindi janë shtuar edhe 5-6 këtë radhë. Pra, edhe nga ky këndvështrim nuk është ndonjë, domethënë, ngjarje historike dhe moment i veçantë, pra është një nga takimet e radhës ku është kryer një situash, janë shtuar numrit 100, janë shtuar dhe një numër i konsiderush, një numër marveshjes, dy palqe, që kryojnë hapsirë dhe infrastrukturë për të bashkëpuar më mirë midis Shqipërisë dhe Kosovës. Zgjedhja e Prizrenit dhe krimi i një perceptimi që kemi të bëjmë me një ngjarje të ngjashme me lidhjen e Prizrenit, domthonë kjo për mendimin tim, këtë takim, duke dashur të japin këtë lloj dimensioni historik, e bën qesharak. E bën qesharak dhe për më tepër e bën të kritikushëm. Më njëherë pati reagim nga Maqedonia, pati reagim dhe nga Lugina e Preshevës, të cilët thanë që nëse lidhja e Prizrenit ishte mbar shqiptare, pra ishte gjithëpërfshirëse, atje kishte nga gjithë trojet ku kishte shqiptar, kishte nga gjithë grupimet politike. Kjo ishte vetëm takimi i dy kryeministrave, pra kryeministri i Shqipërisë që përfaqëson vetëm një forcë, një grupim politik, dhe kryeministri i Kosovës që përfaqëson dhe ai një grupim politik, pra nuk është mbar shqiptare. Dhe qoftë në këtë kuptim, ajo nuk është gjithëpërfshirëse, aq më tepër që nuk ka asgjë që kërkon të bëhet jehon pikërisht lidhjes së Prizrenit. Po kështu tentativa për ta qasur me lidhjen e Prizrenit dhe qoftë retorika në këtë takim, do të thoja unë, ishin kontraverse në çfarë kuptimi? Në kuptimin që aty flitet për dy teza, të cilët janë dy gjatësi vale të ndryshme. Nga njëra anë i flitet shqiptarëve për bashkim kombëtar dhe nga ana tjetër shtohet teza në kuadër të integrimit evropian pa ndryshim kufish. Dhe kjo pjesa dytë është për Bashkimin Evropian, për t'i thënë atyre mos u shqetësoni, se ne nuk do bëjmë bashkim kombëtar, por do vazhdojmë të bëjmë atë proces integrimi. Kështu që kjo lloj retorike me dy gjatësi fare, që është për mendimin tim është e pandershme qoftë ndaj shqiptarëve, duke dashur ti mashtrojnë dhe shqiptarët besojnë nuk janë më në atë lloj niveli që të mos e kuptojnë këtë lloj demagogjie, do i flasim për bashkim kombëtar kur në fakt i flasim për integrimin evropian. Kurse evropianëve i flasin për integrimin evropian, por njëkohësisht kanë brenda dhe bashkimin kombëtar, është kontroverse dhe ka vende që si thua mundet ta keq përdorin këtë lloj retorike. Pati disa vende që thanë ja Shqipëria kërkojnë me sa duket sa të futen në bashkimin evropian, dy shtete shqiptare të krijojnë një shtet përbashkët, gjë që nuk e maksimalizon si thua rrugën drejt procesit të antarësimit të Shqipërisë dhe Kosovës në Bashkimin Evropian. Natyrisht duhet punuar në mënyrë intensive qoftë për integrimin e dy vendeve në Bashkimin Evropian, qoftë për një bashkëveprim më të mirë në kuadër të bashkëpunimit rajonal, por edhe brenda këtyre dy, si thua, dy mbështjellseve të konsiderueshme, marrëdhënie Shqipëri-Kosovë janë marrëdhënie të veçanta dhe duan zhvilluar dhe këto marrëdhënie të veçanta, por duke patur gjithmonë si objektiv madhor integrimin evropian dhe pa dashur të krijohet asnjë lloj keqkuptimi, i cili me ose pa dashje, me ose pa dëshirë, tek vende të ndryshme mund të krijojë perceptime që i bën ata hezituese për t'i hapur rrugën Shqipërisë dhe Kosovës drejt antarësimit në BE. Kështu që ky është një takim, duke e përmbledhur, një takim i zakonshëm, një takim i radhës, ka një numër të konsiderueshëm, një numër
caktuar marrëveshjes, por vetëm kaq. Gjithçka tjetër që tentohet e bën qoftë jo efikas, e bën qesharak, e bën kontravers. Është dhe... sigurisht një takim i dytë në Vlorë, në zgjedhjet e Prizrenit dhe Vlorë apo ashtu. Zoti Rama, domethënë pjesën më të fortë un e kam thënë disa herë, Zoti Rama kërkon të prodhoj verë, por nuk ka as verën, as shishen dhe bën vetëm etiketën, mundohet edhe me etiketën, është një menaxher mesatar qoftë për etiketën dhe kujton se mund ta shesi domethënë të gjithë shishen me verë me shishe që nuk ka cilësinë e duhur, me verë që s'ka cilësinë e duhur, duke i bën vetëm etiketën. Pra, mundohet bëjë në Vlorë sepse do të imitojë një mbledhje tjetër të 100 vjetorin e dytë të Ismail Qemalit. Mbasi tentoi të bënte një mbledhje të parë të ngjashme me atë të lidhjes Prizren. Natyrisht që gjitha këto nuk mbeten në histori, pra ky lloj produkti, ky lloj vere, sado e bukur të jetë etiketa, nuk merret në historinë e shijeve të verave të mira me fjalë, kështu që praktikisht është një tentativë që vetëm e bën qesharake dhe nuk mbetet, unë besoj që nuk do mbetet në histori kjo lloj tentative. Zoti Rama duhet të angazhohet si kryeminist i Shqipërisë për të kryer detyrat qeverisë atë lloj mandati që i kanë dhënë shqiptarët dhe të lërë këtë pjesën e butaforës, domethënë për të paraqitur sikur ky është Ismail Qemali i 100 vjetorit dytë apo është ai që mund të realizojë lidhjen e Prizrenit mbas lidhjes së parë të Prizrenit dhe kështu me radhë. Nuk besoj se ka dimensionin për të realizuar të tilla objektiva, qoftë nga pikpamja formale dhe e etiketës. U morëm gjatë me palën shqiptare, po pala kosovare kanë një përfitim, e kanë fjalën për Zotin. Këtë akim? Besoj se të dy edhe zoti Rama dhe zoti Thaçi natyrisht kanë dashur të japin këtë dimension që nuk e ka ky takim. Edhe për interesa të tyre elektorale, interesa politike, po qoftë interesa personale, zoti Thaçi është në fund të mandatit dhe natyrisht kërkon të kreditohet nga një ngjarje e tillë. Ndërkohë që zoti Rama është në fillim mandatit, por me një sër vështirësish dhe pengesash të konsiderueshme dhe kërkon, si thua, është dhe në stilin e zotit Rama, kërkon të kreditojë, domethënë, nga pikpamja formale dhe etiketës qeverisjen e tij. Pra, edhe zoti Thaçi është munduar, besoj unë, të përfitojë maksimalisht nga ky takim. Megjithëse zoti Thaçi në retorikën e tij ka qenë më konsekuent, domethënë, nuk ka folur për bashkim kombëtar kështu me radhë, pra, sepse brenda Kosovës, më sa duket, kjo komponente është më e rëndësishme për të garantuar një mbështetje elektorale dhe si thua, rreziku më i madh i vjen nga ana e, le të themi, e patriotizmit. Ndërkohë që zoti Rama ka luajtur me dy dimensione, ka luajtur edhe me dimensionin për të dhënë një mesazh evropianëve që jemi kundër ndryshimit të kufive, sepse zoti Rama në vizitën e parë që bëri në Bruksel, kur u takua me zyrtar të lartë të Brukselit, i tha: unë nuk jam si zoti Berisha që të flas për albanofobi, pra unë do flas me një gjuhë tjetër, me ju, do flas me një gjuhë e standarde europiane për integrimin europian, ndërkohë që vetëm kur nuk mori statusin, i tha që në Evropë ka ekstremist, do më tërë është më e rëndë se sa të thua që ka disa albanofog. Islami, do ndalim që tek opozita, do më tërë, sa solide është ajo, duke pas për asysh edhe largimin e musëm të pëdijus drejtë mazhorancës? Në rrath parë, unë besoj që Partia Demokratike është solide në radhë parë dhe është, si thua, bërthama kryesore e opozitës aktuale. Deri tani është larguar vetëm një deputet i Partisë Republikane. Është bërë mbledhja parë e grupit parlamentar e cila është paraprirë nga një takim i kryetarëve të grupeve parlamentare të opozitës. Dhe të paktën në informacionin që unë kam dhe ndjenin që kam, do më thënë, nuk bëhet fjalë për largime apo të në ingrupimi si që është PDU-ja, pa mësi se media e ka përmendur shumë gjatë këtyre ditve, por pa dashur të futëm në këtë lloj debati kush largohe, kush largua, që rëndësi e ka e kështu me radhë, do të thoja dy gjëra. E para, shumë rëndësishme për opozitën, jo numrat, por është, si të vash, të bërit opozit, morali i saj, karta morale, pra
opozita duhet të ketë një kartë morale të fuqishme dhe besoj deri tani e ka garantuar një kartë morale të rëndësishme, duhet të jetë konsekuente nga pikpamja cilësore në qëndrimet e saj, duhet të jetë koherente në qëndrimet e saj, duhet të jetë siç ka thënë zoti Basha, ballore, reaktive, por edhe alternative, do mundohet siç ishte në rastin në parlament paraqesje edhe një alternativë shpeshherë për të treguar elektoratit që ne jo vetëm kundërshtojmë, por japim edhe mundësi zgjidhjesh, sepse në kushtet aktuale realisht opozita nuk i kanë numrat për të bërë në kuptimin jo negativ, po pozitiv për të bërë bllokuese. Bile me 85 vota që ka aktualisht majoranca, e ka dhe shumicën e cilësuar dhe opozita e ka të vështirë të pengojë qoftë ligje me majorancë thjesht, qoftë ligje me majorancë të cilësuar, por shumë rëndësishme cilësia e të bërit opozitë. Dhe unë besoj që këtë gjë Partia Demokratike, por dhe opozita në përgjithësi, e ka garantuar dhe do të vazhdoj ta garantoj. A ka fituar opozita pas humbjes? A është bërë analiza thellë, do të them, për të evidentuar shkaqjet që shkon në humbje? Tani, Partia Demokratike, do të thoja unë, ka bërë disa veprime mbas humbjeve. Veprimi i parë është dorëheqja e kryetarit të saj, zot Berisha. Ishte një gjë që nuk e priste as Partia Demokratike, as kundërshtarët, gjithë e mendonin që nuk e dihet si do shkojë, por zoti Berisha menjëherë njohu rezultatin, dha dorëheqje dhe hapi procesin nëpërmjet një standardi të ri për Partinë Demokratike, nëpërmjet votimit një antar një vot, u zgjodh me një shumicë të qartë zoti Basha. Asnjë nuk mendonin që është një përgjegjësi personale. Absolutisht. Pra, do të thoja faza e parë, por nuk është e lehtë. Do të thonë për një parti që ka pasur një lider historik si zoti Berisha, do të thonë të njohë humbjen, të bëj kalim në butë pushtetit, të japi dorëheqjen dhe zgjidhet kryetari. Pra, në këtë fazë ka një, do të thonë, duhet të kemi parasysh që një humbje, sidomos në një vend si Shqipëria me eksperiencë jo shumë të madhe demokratike, do të thonë, është një knockdown i fuqishëm dhe fazën e parë nuk e kaloi keq. Do thoja madje duke pas eksperiencën time qoftë dhe në Parti Socialiste, e ka kaluar me sukses fazën e parë. Pra, faza e parë, caktimi i kryetarit të ri i ka kaluar në mënyrë të suksesshme. Tani është faza e dytë që është ajo e, le të themi, e riformatimit apo e zgjedhjeve të forumeve të reja në Partinë Demokratike. Po të lexojmë me vëmendje të gjitha mesazhet e kryetarit Basha, qoftë dhe në xhiron që po bën për 23 vjetorin e Partisë Demokratike, unë shikoj që kërkohet një analizë, po jo për prerje kokash, jo për gjuhëti shtrigash, por një analizë që kërkon të evidentojë cilat kanë qenë problemet, se normalisht ka pasur një sër problemesh gjatë qeverisjes 8 vjeçare, dhe më tepër të shikohet drejt të ardhmes, ku kërkohet që Partia Demokratike të konsolidojë eksperiencën e saj, atë pjesë pozitive që ka pasur, të hapet ndaj të gjithë atyre që mund t'jenë larguar, por njëkohësisht të hapet edhe ndaj gjithë qoftë partive të tjera që kërkojnë të bashkohen kësaj opozita, apo shoqërisë civile, apo njerëzve të ndryshëm, pra kërkojnë të krijohet një parti e hapur, si që janë në përgjithësi tendencat e partive të djathta sot, që quhen parti popullore, në përgjithësi në perëndim, dhe Partia Demokratike është antare PPS, pra e Partive Popullore Evropiane, partitë e djatha tentojnë të krijojnë parti me një numër sa më të madh, si thua, segmentesh përfaqësuese të popullsisë, pra janë të hapura për një numër, pra nuk janë thjesht vetëm, si thua, një ekstrem i djath ose një djath me një vizion shumë të ngushtë, por janë relativisht hapura për të pasur një bazë sa më të gjerë, në mënyrë që të garantojë një sukses elektoral sa më të madh. Kështu që unë besoj me tezën që ka nxjerrë zoti Basha, domethënë do të mundojmë të ndërtojmë shpinën e lirisë, pra ku është liria ajo që bashkon të gjithë, por që të gjithë kërkojnë të kontribuojnë me në themel Partinë Demokratike, kërkojnë të kontribuojnë për ardhin në pushtet sa më shpejt Partisë Demokratike dhe për pengimin e kësaj majorance që ka ato probleme që ka, domethënë, që i ka evidentuar Partia Demokratike. Kështu që
Unë besoj që janë në rrugë të mbarë, ka pasur nevojë për një kohë reflektimi nga të gjithë, shikoj të pak të mbrënda grupi parlamentar, por edhe në strukturat që unë takoj në atë zonë ku jam deputet, shikoj që ka një reflektim, ka një qasje, si të thuash, kjo vjen edhe për shkak të keqeverisjes dhe të veprimit nuk e kishte menduar qoftë Partia Demokratike, nuk e kishte menduar që kaq shpejt veprimi i majorancës do ishte kaq negativ, qoftë me administratën publike, me largimet nga puna, qoftë me paligjshmëritë, qoftë me veprimet shkatërruese, qoftë me gjendjen e sigurisë, qoftë me dinamitin domosdoshmë spektakolar që është në situatën e pjesën e marketingut të kësaj qeverisje, për shembull një sekond për të hapur një parantezë, por do prishet një pallat, por nuk ka pse bëhet një javë spektakël popullsisë që do vihet dinamiti në këtë orë, afrohen televizion se do japi televizioni, pra nuk është një ngjarje që krijon një kënaqësi për publikun, domethënë, dhe nuk po besoj që ka ndonjë sukses marketing sipas domethënë. Po, është një show që unë nuk e kuptoj mirë, me të thënë vërtetën, por që krijon një far tronditje në njerëzit që janë racional, sepse edhe në qofë se është bërë një ndërtim me leje, por që duhet për arsye publike për diçka tjetër, asnjërit nuk i vjen mirë që një farë investimi i cili mund të jetë ardhur nga emigrantët që kanë punuar në Itali apo Greqi dhe do shëmbet sepse ka nevojë për interes publik, pra asnjërit nuk do i vinte mirë që kjo të shëmbej. Por edhe në rastin kur ky do ishte pa leje, të cilët do ishin dakord të prishej, prapë mënyra me dinamit këtë të rishë në televizion të shikosh shëmje, pra nuk këtë pëse knaqim, si të thuash, atë shpirtin e destruktivitetit të shqiptarve, sepse nuk duhet jetë ajnë themel, duhet jetë nërtimi, kështu që unë besoj edhe këtë loj spektakli dhe është një marketing, do më thonë, negativ, që nuk bën mirë dhe nuk sjell asgjë të mirë në funksion të qeverisjes, apo filozofia tjetër që gjithçka ka qenë keq, është keq, e kështu me radhë, për shumë në ekonomi, efekti psikologjik është shumë i rëndësishëm. Të gjithë njerëzit janë të frenuar tani për të konsumuar, sepse mendojnë që mund të vijë një keqje shumë e madhe. Dhe vetëm ky element i efektit psikologjik, pra që ka frenuar konsumin, mund të jetë arsye e rëndësishme në recesion. Sepse Shqipëria është një vend i brisht që mjafton me një efekt psikologjik të krijohen situata të pakëndshme. Kështu që shikoj që në përgjithësi ka element që ose çështja e rendit, domethënë çështja e gjobave që vjen popullsisë në një terror të papar, ku ti nuk e zgjidhur problemin. Kam jetuar 5 vjet në Francë, kam qenë 3 vjet në Gjermani, natyrisht atje shteti është shumë strikt për sa i përket parkingeve kështu me radhë, po atje ka parking. Imagjino një njerëz që mund të ketë një cmur dhe do të shkojë për të bërë një analizë sepse ka babain 80 vjeçar. Është justifikuar fatikisht me sensin e sensibilizimit të popullatës për zbatuar rregullat. Jam shumë dakord që të vendoset ky rregull, por shqiptarëve duhet të jetë edhe mundësia e parkingut. Shumë mora një rast, imagjinoni veten tuaj që keni një baba të vjetër që mund të jetë 70-80 vjeç dhe ka nevojë ta çosh në një klinik për t'i bërë një analizë dhe je i vetëm, do futesh babain dhe në këtë moment vjen policia të vënë gjobën. Pra, dhe nëse do kishte një parking me lekë ju do e vendosi, po nëse s'ka fare parking dhe s'ke ku ta lësh makinën dhe babain ti nuk mund ta lëvizësh dot nga një vend që mund të ishte 100 metra ku gjendet vend për parkingun, pra në këtë vend duhet pra ofruar mundësia, dhe nëse ekziston mundësia, natyrisht edhe penalizimi është shumë i fortë. Por nëse ti nuk i ke dhënë mundësinë për parking dhe i bën vetëm penalizimin, dhe për më tepër penalizimi shpeshherë bëhet edhe në mënyrë abuzive, ku ka një plan ku policët dalin çdo ditë me një plan për të vendosur gjoba, dhe plani shpeshherë është dhe selektiv, merren dhe listë ku duhet vendosur gjoba, domthonë kundërshtarëve politik. Kjo është shumë e rëndë, por kjo nuk është më sensibilizim, kjo është domethënë për t'i bërë presion nëpërmjet policisë, qoftë për të gumbulluar gjoba, dhe policia nuk është për të gumbulluar gjoba, apo selektive për t'i bërë presion politik personazhe të ndryshme politike apo njerëzve që janë kundërshtarë politik, ose rasti tjetër që është domethënë katastrofik, domethënë në një operacion policie, natyrisht policia ka të drejtë të reagojë në masë ekstreme për të mbrojtur, por policia asnjëherë nuk luan rolin e gjykatës. Pra, edhe në një operacion policie, policia prezumon të pafajshëm atë të cilin po e gjurmon. Mund të ndodhin në veprim policor edhe ta eliminoj fizikisht, por nuk mund dali ministri i brendshëm dhe të përshëndesi eliminimin, sepse e para me kushtetut jeta mbrohet,
pra ti nuk mund ta prezumosh të vdekur tjetrin në një operacion policie, dhe e dyta ti nuk mund ta prezumosh të fajshëm, domethënë, sigurisht në vetmojt e atë veprimi i tyre mund të jetë i ligjshëm, por ti nuk mund dalësh dhe ti përshëndes dhe të thotë bravo çuna, vaproni kështu se kjo është rruga që duhet ndiqni. Pra shumë e rëndë ky lloj veprimi për të vendosur rendin dhe njëkohësisht për të mbrojtur të drejtat e njeriu. Pra ka një sër elementesh që janë me të vërtetë të paimagjinueshëm për një qeverisje të parametrave demokratike apo ajo quhet qeverisje e mirë. Ndalemi tek Partia Socialiste. Kemi një kryetar pa mandat. Ka kaluar 3 muaj, 4, domethënë. Kjo është, domethënë, unë jam munduar të mos flas se kam folur shumë 4 vjet kam folur për më shumë se 4 vjet për këtë gjë. Por kam bërë një reagim në Facebook për këtë çështje dhe reagimin pasaj u detyrova ta bëja më pyetur një emision pasi kishte folur zoti Blushi. Realisht statuti i Partisë Socialiste thotë qartë që një herë në 4 vjet kryen zgjedhjet e gjithë forumeve përfshi dhe kryetarin e Partisë Socialiste, i cili bëhet me parimin një antar një votë pas zgjedhjes nga antarësia. Dhe nuk ka asnjë lloj klauzore që kur fiton apo kur humb. Në 2009 ishte një moment qesharak që ne reaguam në atë kohë kur unë isha aty, që me qënë se ne humbëm zjedhet po në i vodhi Saliu, unë po jap dorëheqjen, por prap do kandidoj. Nga një ranë, në qofë se të pranonim që votat i vodhi Partia Demokratike, ai nuk i kishte pse jep të dorëheqjen dhe nuk e quante, si që nuk e quajti humbje dhe vazhdonte të qëndronte, por në atë kohë kërkonte të merrte një mandat 4 vjeçar nga 2009-2013. Pra, nga njëra ne quajti humbje dhe nuk e quajti humbje dhe kandidoi, dhe nga ana tjetër e quajti humbje dhe dha dorëheqje. Pra që ishte qesharake dhe interpretimi i statutit në atë kohë. Tani ka një interpretim tjetër të statutit që meqense kemi fituar nuk ka më kuptim të rizgjidhe, po do rikonfirmohen. Praktikisht kjo do të thotë që tallen me statutin. Tallen me statutin, domthonë për kryeministrin, pra kryetarin e Partisë Socialiste, statuti është një copë letër që nuk ka vlerë, ai e bën si të dojë, si të dojë me statutin, mirëpo brenda Partisë Socialiste dikush do thotë çfarë keni me Partinë Socialiste, pse ngacmoni dhe natyrisht kjo është çështje e tyre brendshme. Por ky është një mesazh negativ për shqiptarët, se si shtallet me statutin, ai mund të shtallet me kushtetutën. Dhe praktikisht e tregoj me aktin normativ që e ktheu gjykata kushtetuese. Ose në disa raste të tjera. Pra, në qoftë se një personazh politik nuk është në respekt të shtetit ligjor, duke filluar që nga partia e tij, pra në respekt të statutit dhe të rregullave të brendshme të partisë, nuk ka si tjetë në respekt të kushtetutës, ligjeve apo akteve të tjera në ligjore. Zoti Rama e ka një nga veçoritë e tij tipike, domethënë nuk pyet shumë për dokumentat ligjore, nuk pyet shumë për institucionet, por edhe rasti i shembjeve marrim rastin e shembjes së pallatit në Vlorë, nuk ka rëndësi se çfarë u tha dhe kujt i takon. Fillimisht u vu shiriti dhe u qyt krim ekonomik. Të nes mbas një jave kur u bë presion i madh, domethënë dhe filloi një zhurmë shumë e madhe, shkoi ministri i brendshëm dhe bëri akuzën në prokurori. Tha jo, tha nuk është krim ekonomik, por është korrupsion dhe kemi gjithë faktet për korrupsion. Kur e pan që kjo rrugë kërkonte kohë dhe do vazhdonte, atëherë shkuan thënë për interesa publike. Pra e kishin ndarë mendjen që do ta shëmrin, filluan me veprimin ekstrem të paligjshëm krim ekonomik, rrethuan dhe nuk i lanë banorët futeshin në pallat, kaluan në nivele 2 të paligjshmërisë që thanë do ta çojnë për korrupsion dhe pastaj shkon morën vendim, nxorën dhe buxhetin 5 milion euro apo dollar për të shpërblyer të gjithë ata për shkak të interesit publik që paska ajo zonë. Pra, kryeministri i Shqipërisë ka kohë të merret me një pallat në mënyrë të paligjshme, duke mos pyetur as ligjet, as kushtetutën, as të drejtat e njeriut, as vendimet e gjokatave e kështu me radhë, në një zonë të caktuar të Vlorës, dhe nuk merret me çështjen e ekonomisë, nuk merret me çështjen e paketës fiskale, dhe del ministri i financave dhe i kërkon falje amerikanëve, dhomës tregtisë amerikane apo angleze, të cilët e kritikuan mjaft rënd për paketën fiskale dhe thotë ju kërkoj falje se s'kishim kohë. Po dorëmendje s'ke kohë, po të ritmerresh me pallat 25 ditë ose një muaj në Vlorë nga 3 muaj qeverisje. Kështu i praktikisht do të thotë shikoj që zoti Rama për të ardhur tek çështja e statutit nuk
nuk ka fare, nuk i thot gjë fare statutit, domethënë mund ta përdori atë si një copë letër që e interpreton sipas qefit të tij. Dhe ky është një problem shumë i madh për socialistët, dhe socialistët duhet besoj dal nga dal, një pjesë e tyre e kanë kuptuar, dal nga dal do ta kuptojnë që ajo parti nuk është më partia e tyre as me statut, as me rregulla, as me frym, as me njerëz. Dhe aq më tepër që po shikojnë që pushteti nuk është më në si thua, edhe për të menaxhuar nga natyra, nuk po them për interesat e tyre. Sepse shumë pak socialistë janë ata që janë vendosur në pikat kyçe, ditë e para sa u mor pushteti, edhe ministrat që u vun, ishin ministra. Kemi Pandeli Majkon dhe Berdushin, Pandeli Majkon bën, po ka shumë, ka një, nuk është vetëm ai. Po të shikosh të gjithë ministrat që janë aty, janë ministra që nuk kanë pasur asnjë eksperiencë qeverisje përveç zotit Cani me Partinë Socialiste. Pra, gjithçka që i bashkon ata është që s'kan pasur asnjë eksperiencë qeverisje me Partinë Socialiste. Ndërkohë që të gjithë tjerë që kanë një eksperiencë socialiste në Partinë Socialiste, dhe nuk është vetëm Ben Blushi, Pandeli Majko, e kështu me radhë, për të mos përmendur shumë herë ose Don Angeli ndonjëherë dhe do mërziten, asnjë nga ato s'është. Dhe gjithë ta i bashkon vetëm fakti që këta i ka sjellë Edi Rama dhe janë klient, pjesë e klientelës zotit Rama. Mirpo këta tani kanë sjellë edhe të tjerë. Të gjithë emrimet që u bën mbrapa në pikat kyçe, në dogana, në tatime, në vende të ndryshme të rëndësishme, janë njerëz që nuk kanë lidhje me Partinë Socialiste dhe janë emëruar pa konkurs. Pak vende që janë bërë konkurs, konkursi është bërë fiktiv, janë paracaktuar, kanë filluar të vënë në një tek-tuk, por në mënyrë masive, vetë fakti që mblidhen njerëzit në Partinë Socialiste dhe kërkojnë ministrat që të shkojnë për t'i caktuar në vendet ndryshme të punës, tregon domethënë atë shqetësim që kanë socialistët për pulsim mbas 8 vjetësh opozitë, duke bërë njëkohësisht, duke goditur dhe çështjen e statusit të vendit kandidat, sepse nëse një ambasador i Gjermanisë, Francës, Anglisë shikon që punësimet bëhen në zyrat e Partisë Socialiste dhe nuk bëhen në zyrat e shtetit, tregon që nuk bëhet më fjalë për ligj shërbimit civil, por këtu bëhet, do të thonë, për një presion që bëjnë militantët ndaj ministrave, sepse ministrat për më tepër nuk emërojnë as militantët, jo më të emërojnë sipas kritereve të meritës të gjithë qytetarë shqiptar, por na emërojnë farefisin e vetë, domthonë lidhjet nepotike, lidhjet klientelistë e kështu me radhë. Dhe po të shikohet me vëmendje, besoj unë shumë shpejt Partia Demokratike do të bëjë një skem të qartë, qoftë lidhjeve klientelistë, qoftë lidhje negotie në pikat kyçe, aty ku mendohet që si thosh sistemi përdor më shumë vajisje korruptive për të mbajtur në pushtet pikërisht klientelën që është ndërtuar qoftë në grupin parlamentar, qoftë në qeveri. Islami, unë falenderoj që të kisha sot më. Faleminderit edhe ju për ftesën, edhe një herë tjetër ju uroj suksese dhe mbarësi televizionit. Të më të shukues, ishëm me deputet në Partisë Demokratike, zotin Kastriot Islami. Bashkë mirëpafshme në emision e tjera.